Përshëndetje të dashur nxënës. Le të vazhdojmë mësimin e radhës në lëndën e gjuhës shqipe 6. Tema: shkrimi i ftesave urimeve. Rezultatet e të nxënit. Nxënësi dadhon ftesat dhe urimet, përcakton rregullat e shkrimit të tyre, shkruan ftesa e urime, diskuton rreth tyre. Ftesat, për çfarë na shërbejnë? Na shërbejnë për të ftuar njerëz në evente, në ngjarje, në gëzime të ndryshme familjare ose zyrtare. Le të shohim informacionin. Ftesat pra përdoren për të ftuar njerëz në ngjarje të ndryshme familjare, shoqërore, zyrtare. Ftesa ka një hyrje duke ju drejtuar personit që ftohet. Vazhdon me eventin dhe ngjarjen ku ftohet që të bëhet pjesë. Përmendet vendi, data dhe ora e festës. Në fund bëhet nënshkrimi i ftuesit. Në tekst kemi tre lloje të ndryshme ftesash: ftesë përmësuese, në fest familjare, ftesë një shoqërie me rastin e ditëlindjes dhe ftesë që i bëhet kryetarit të bashkisë nga shkolla me rastin e 30 vjetorit të saj. Pra, ftesë përmësuese, ftesë për një shoqje dhe ftesë që i bëhet kryetarit të bashkisë, të cilën ju duhet ta plotësoni në libër, vendet boshpra, vendin, orën. Le të kalojmë tani tek urimet. Urimet janë fjalë të përzemërta që i shprehim me gojë ose i dërgojmë me shkrim. Ato zakonisht bëhen në rast festash vetjake ose familjare, në rast e festash kombëtare e zyrtare, gjithashtu ne urojmë kur dikush ka arritur sukses në një fush të caktuar. Në tekst janë dhënë tre modele urimesh. Ja pra, urimi i parë, e dashur Ana, gëzuar ditëlindjen, dëshira të realizuara e suksese në mësime, kalofsh bukur sot, shoqja jote që të do shumë, Blerta. Këtu kemi një urim tjetër dhe më poshtë rish një urim për festat e 7 marsit. Në fund, detyrë shtëpie, formuloni një ftesë dhe një urim sipas shembujve të librit. Ky pra ishte mësimi i ftesave dhe urimeve. Duke ju uruar mësim të mbar, faleminderit.